Tash kem fillu me pastrimin e varrezve, dhe zjarrfikëset nga Rahoveci që i faleminderojmë. Rahoveci ka lidhmëri me Krushe qysh moti lidhje familjare plus lidhje të luftës janë strehu në Krushe, pastaj Toni e Mici e kanë bërë organizimin e UÇK-s pas ofenzivës të verës, Krusha i ka mirëprit, kur s'ka qenë lehtë me pranu UÇK-n që shumë fshatra nuk ka ekzistu UÇK sepse për mi pranu u dasht me t'u vra familja i jetu me fëmijë me nuk i kanë pranu. Po Krusha i ka pranu plus i kanë mbajt tri brigadet me bukë, nga, buk, nga Krusha ka shku buka në Reti, ku e kanë zgjedh ata si bazë, pasi s'ka pas popullatë civile atje, fshatra që janë djeg në ofenzivën e parë gjatë verës, korrik gusht 98, e pastaj organizimi ka fillu nga Krusha drejt Retijës. Në 26-in këtu mbushet plot e përplot me njerëz. Na vjen kryeministri e presidentja. Në Krushë mungojnë 64 persona që s'i din varret, mesin e tynve edhe baba im, axhallarët e mi. Këtu vijet i kem bo mbrom. Edhe këtë pjesën e pastrojmë.